mii de mine iaubă, e grumas, pentru că de clinia e hasreti fatime të zeta. Për irtë këti personalitetit të madhë, që ka qenë personin mai dashur për profetin Muhammed, pra, pa që e zote gjëllë një tonë në familjen e ti, vajza e ti e vetëme, për të cilën kur ka lindë nuk i kanë uru, nuk i kanë thënë urime të klindje një anë së në Allah, të klindje në vajzës, për i kanë thënë o farsosur. Farsosur ka qenë epten, fjala ma e poshtër, fjala ma pjude se mi kanë një mashkur. Se profeti Muhammed nuk ka pas djallë, ka pas vetëm qitë. Dikush të tjo ka pas tre djallë i ka ndru jetë si familje, edhe katër qitë. Por, historiografë thotë se tri qika kanë qenë të motrës Hazreti Atiqës, e cila ka qenë grue shumë pasanike, edhe kur i vdesh motra e vetë, këto tri vajzat i merë në mbikëqyrje. E kur martohet të profeti Muhammed, këto tri vajza i bjerë në shpinë e profeti. Dhe profeti i thotë këto e vajzat e mija. A në realitet, Hazreti Fatimia është i vetmi e vlatë i profetit Muhammed që ka vazhdu rrugën e profetit Muhammed. Për to profeti ka thënë, ja Fatime, ti je një lloj si unë, çka di unë dinë në ti, përveç se ti nuk je profete. Prandaj, për Fatimën sa herë që ka hi brenda, Fatimia, si e vogël, si e rritur, gjithmonë ju ka ngritë profetin kohë. Kur ka lindë Hazreti Fatimia, ka qenë koha kur fëmijët, vajzat për zgjalli i kanë shtin varrin. Ndërkaq, profeti Muhammed e ka hyrë në kali edhe e ka shëtit në për tërë Mekën Medine, për mi tregu si reklam se kështu duhet me dashë profeti Gjimin Fembrune. Prandaj, nuk është me rëndësi a ki djallë, a ki vajzat. Me rëndësi është si i edukon, si i emancipon, si i shkollon, se njësoj është njëpi a prej qikës a prej djallit, njëpi është i joti. Prandaj njemi nuk të rashikohemi ne shqiptarët edhe arabë që kemi adet veç me vjenë. Jo, jo, ne të rashikohemi me vepra tonë, sepse një ditë kur gjësë kemi me marrë me veti, asë shpinë, asë pasunin, asë kur gjallë, vetëm që të kemi një pasë nga kume, veprat e tona të mira. Prandaj, sa më shumë folni, bani veprat mira, folni mirë, edhe sa më shumë lexoni për Hazreti Fatimia, edhe ta mësojmë të atakojmë ato ku e ka vendin xheni. Inshallah jemi shumë afër saj. Qoftë edhe s'po di, shumë afër s'mundem me qenë se do të shumë e punu, po s'di e drameti zotit. Prandaj sot ja këndojmë një ilahije, që në truje tona shqiptare, në të folkloristike, petare, kjo ilahije ka qenë e kënduar vetëm si poezi, edhe pastaj ne kemi shëndruar me melodi pak më popullore, që mos një akupat ki e shirë e fjallë dhe të sajnë në hije, për që shëtë tona në kanë mësu, para se me ramë në plek, o i patinja Muhammedi, hap nga dyër të qëtë. Ato dyër hapën be, lukë kush jetë me dorë dhe be. Mane tjedra, lukë kush të që adër, e hajde t'i qenë se nëmës dhe t'i patinës, në këtë ditën, ditë rindjen e saj, edhe kjo është një mrekulli shumë e madhe që në këtë familje kukaj të zëni, kujtimit të dëzojë zëratitje kukaj që ka qimu bashkë këtë ditë edhe kërën ka tirë me këtë në zëdumi të regu se të mja bërë një bebasi. Edhe këtu ka shumë zënja dhe zërërshë atë mira në këtë familje, e inshallah Allahu që e mëshonë një bekon me të mirat e ti, e janë të shonë gjendje në mirë, e ketje ja bërë në të mirë, e të mirën ja bërë halama të mirë, që të vihmojnë një një të mirë. Ja Fatime tu se në pjo në përë. Oj Fatimia, Lukush jep me
Me dasht atë botën tjetër, apo të më pregovre botës tjetër.